Ah, il est 20 décembre, on a sorti. Et si, on est parti. Ah. C'est une vision, c'est pas mal. Ah. Ah, il est parti. Enfin. Ah. أردت الله وكاد وسويت بسيلنا سيفول عن هي اللي سسارع مفلايت ساكمو غد صبا هاتسي سيانا تبا فاخير لولا سلو Sam dërkët mi ka citrë litat. Alla, që pa më thirë. Pa për të ofta në orë dhe me ta prish gjumin që ati, aj, nësi kelë shumë rë litat dhe pëse se ka bo atë saba. Dhe shterë për masin. O, anë më zbërtit, mëri. Kishe i kelon rëletat, unë thash qaj rëletat të shëkër bohët sa ba, se s'pon pritet. Hajt, hajt me zbërtet. Ype mire ka pa vjetë njërin 3-9, se ke qitë rëletat, po ku zdritën 3-9, se e qyqja. Se këshyra hitë, sa sa hoti. Këtë trupe, po më. Sans Pascalum. Kupi më shihë të farë ki kësash. Sen nuk të lenë që ki kalon hundrat këtë. Sve mor me pi dhe kës. Sva shka në ta hec. E që i qënë. A thu që i kom fun të eri fra di. Në fasha zëtë në kom faj. Se. Jashti në në qërë këtar shëhri. Dhe me lujtë grubja. Ku kane, ishtë thonë beqa po bërtet në të në fosh, ka së, e që që të në. Uri, vadi, zeza, po në ti pas në hongër banonët një, kun s'ta pas në lona një bleva, dhe isha, i aqej banonët, një kun s'ja pas në lona. Shola, gjoj në istan, sa ba ka që kemi e bleda. As telefon i s'pi ban. Te prava e dhe her. Ja. I shkend. Mas ja pas të ja i beja qaj të ranë telefonin krejt. Unë zëtë e varovë të dhe ato që su mosh me në korë. Që si a bo në i gru sjefin e me orë të shko se që a zbanë. O, e që ish kretë sëllë se me shumë e në olë kajtë. Unë drejtë që sa hotin kër të vinë me jesë në kjecë. E ka herë e flëtërën ish kretë. O, që të rejnë ashtë të nashtë të shkonë. Pak. Da si jam qef lejt, ah si rri, qaj ka fund të e rifa di.
Shkrita. Ka me lukt. Shovla gjoj gjoldi, s'ta ku shkaj. Rifat dizinza. Po qa më tek edhe mu pëllin ka të në gjatë të hadresi, kur të mërmoli shka, kur të mërmoli vjen. Hajden shihër, hajden shihër, thu të e kalaj. Ani qa mërë të nau të pja i maunës. Pa i zoti këtë zekrat kje, qa përdi me taj maunës. Këtë taj maunë e ka bustë. Se ty bëne, e qëfar zërë si jepshë. Pa ja, Kësë e ka zë e lajmë u nëzë bëzë bëzë za tesha. Flekt ka me tja nëzirë. Që shëtë. Së më pas ka pi dëra. Që shëtë. Ka ka po drujë, kërit. Kom zonë për fëmë. Gjorë sa hoti, jesë ma jesë, jesë. U që ka këna këtë qitë. A pritë të në dësa të autobusi, por në të jetë është. Vësë pa jesë, kishë kretë sa hoti, jesë. Me shku me këshirë se ka punë të eri pa di. Pe pasha zëti pashku që se kom lutë kërë. Kom me lutë në të kënë qie dhe të lullë në ashtë anë qënë me kërë. Në ashtë anë qëtë shpirë të ka. Pe po pasha zëti se shpirë të anë dhe në teta i didhë janë të busi. Dhe i aty me pashka i këtë e lutë. Me marë me të mirë. Se sështë edhe kje kje që është pak dreqë po. Do të me ditë me marë me të mirë. Lull, vaj lull, lullisht, lulli, Qo bo, mori qa kia i normal? Mërim tute, Mori më putë ti mu, e? Qysh maj tuta që të qatë bo në anër brina që kam? Qo bo, mori a i normal te, qo bo? Qo bo, mori a lasu zdrit? Nuk është zdrit që i ki rëletat në gjitën. Si kam rëletat në gjitën, qa i të ranu mori sa hati gjasht, lim përndet më si prejt. A je mujte normal qa bo? Po mori, duk është gjasht, në irda me të thirë bëllë ke flejt. Që është bërën gjasht sa hati bëllë ke flejt, a i normal ti? A po në qëtëri pa dija, po është zëti që ashtë të kumë lukë, kërë qenë dy gujtë për mi. A po në qëtëri pa dija, se kërë qyshë sështë e shkrieta. Qyshë mori me qënë gjasht sa bajt, a i normal ti? Ata njerëzit jënë flejti, ku dëmi u shkuti aty në gjasht sa bajt? O, mori, nuk e rifa dhja që të ditë shkuj në bohet petë, për ti devet ditë vesh është bërë një saat. Që, mori, shkëm autobus më sëmë shurdhë. U është për më pritë se në të jetë e zhysë autobusi i parë. A nona, një Allah për dikur nisët autobusi i parë. A një deshe dhe dë saat për një s'ka. U është për më të notën, mori, unë për me qatë jëmë silë që pula në hilë, sëmë ka marë gjumë, nuk më pritë ke më bo sabak, e bën hajgore me mu. Po pse, mori, nuk të pritë ke për qa? Me shku, mori, të refadija. Pa, jo smut nuk është, mori. Pa, jo është ma zi se smut, mori, është ka lunë me menë të bërtit në gjumë, fësh, ka sëvë, a fe vetë, mori. Po beqa nuk tha që ajo është smut që të rritë. Pa, soles, pa, tham që është smut. Pa, tha dhe që... Pa, është ka luen. A jetë të marrë vesh. Hej, po është një zëtë abo me dvetën e dy di shka. Shka? Jo, një familje që është të trend, budallin e atë qka o problemi. Bu, krej fore, pes në i në trend që është. A, po më qëna jë. Që është të në kemë e kishë, me sëmë, që është kejtë fore e pes. Qumërin e pas njët po shpirët e në njënë që asë të kom lukë kërë nëmë. Mori, ku me shku në këtë mërazën, këtë dimën, këtë saba? E që me pritit botë vera, që ka si pas ti?
s'kini për me prit më bo vera, po pak ma vonë që krijet pak mrazja, të sa që farë mrazja taj. Kupet e të që krijet? Po që krijet, more... Gumat e dimnit, në rejkia, tha e kom gjitë 400 euro gumat e dimnit kërë. Po, gumat e dimnit, unë i kom gjitë, pa ato nuk jem për akull. E ta shka janë? Ato jem për burë. Që pa ta shtoj të arë burën e, për akull e për burën, nusë më ka të zëti mushën e budollë, që jem? Lojna se me shmi, jo. Ne pas njët për më që u qëmë. Ja pasha shpijetin asaj nëmë, që s'pëm shtikosh me bobi, kur me gujst fulli. Poj se kam atë na faku në më s'pëm furti mu me guj. Atë na faku nuk e kam. E hani pra të fulli dhe tre fesh ma shumë. Qumë ma s'ba helgore. Qumë se kur njës të kum lukë ma... Ja edhe pak të flajnë e gjysore. Ja kur të flajnë e gjysore dhe dalë në autobus. Ski që kam dujnë në hitë syrë ma s'ti pausha. Ani hajtë në autobus shkëm. Vos po shkëm në autobus. Qumë mare që u se knau që u shkoj me kërë sa hëra bashkë të bolla. Kumë mëjtë knau që. Nëzim, një në kohë nëzim. Me kërë nuk knau, shme ty. Po me ty asë gjenet shkoj. Po nuk të marrë gojle më skije. Së marrë me ty, se ti se ke po me sy gjenetin. Ikë, ikë dvishna, hecë boju. Kaj, kur pa fjollë se më nuk dhe zëtët dhe aftë. Qumë. Oh my god. E që bënë sa ura gotë, s'ki që mojë mos mos 5 filava aty, bez veshit dhe t'eshe, sa mës me njerë dime në të shkojmë sa ura, hajtë në zlëmbjëm, hajtë lëske. Të e kësha pas hongër banon në të këtë hit, i poshë në salën, a të e ke hongër në një? Gjela si kom përrit. Dhe njerë si shpetë për i loshë, dhëtë një abri më sarë ma nëtë, dikon aj, që si farë. I ke hongër vetë, o i te që ke bua të të natën të në qërë. Ka shkuj në nërë më vëllë të mjë. Pa, hajtë që të nëllë, qëshë. Pa, shtë e marrë do mandarina. Pa, pa, qëshë, o, të nësë jam e rja këtë marketin. Hajtë, të lëmpe edhe me. Dvesh në hajtë dhe. Hajtë më zëva në lëtë ka ja. Po, da të qatë këmbu, kështë që pëmë denon. Qatë këmbu. Pa, shkuhët më në gjashtë të hati, adilet në rrugë gjashtë të hati.